Ike dilni një herë në tregun e Elbasanit dhe flisni me tregtarët. Do ju tregojnë se nuk kanë marrë asnjë lloj ndihme gjatë situatës së Covidit. Do ju thonë se sa shumë ka rënë konsumi sot. Do ju tregojnë se shteti vetëm e vetëm i ka goditur, duke i zhvendosur, duke i ashpërsuar kontrollet, duke i sjellë si bande armatosur deri në fund me ligje e stërligje me letra pafund. Ikni e dilni një herë në fshatrat e Elbasanit dhe flisni me banorët. Do ju tregojnë se jetojnë në varfëri, se buqësia nuk po zhvillohet nga që nuk ka mbështetje as për prodhimin e tyre e as për shitjen e tij. Flisni me banorët e Belçit, të cilën vajin e ullirit e mbajnë në shtëpi sepse nuk ka treg, të cilët ende nuk janë paguar nga firmat mashtruese të duhanit që ua morën edhe punën, edhe produktin, edhe ikon palon asnjë gjurmë. Flisni me banorët e Corrikut, Prenjasit, Librazhit, do ju thonë se kriza është ulur këmkryq në stofat e tyre, se spitalet u funksionon vetëm fasada, se shkollat janë pangroje. Vetëm në Labinot, sot, ka një shkollë e cila ka mbi 200 nxënës. Nga aty dalin inxhinier, dalin njerëz që janë mësues, por sot aty nuk ka kushtet më minimale higjieno-sanitare. Kompjuterat nuk funksionojnë, asgjë, as laboratoret, në asnjë shkollë. Dilni pra, sepse ëndrat e të rinjve sot, e çdo shqiptari sot, lidhen vetëm e vetëm me emigrimin. Sot nëpërmjet atyre taksave paguani kompanitë e ndragetës, mafisë italiane. Ky është realiteti sot.